ja ka nana jam dhe qërëshor bujnë 6 vjeqe edhe uja me vet me ju ka modur ose vëzër. Më bëtë luftu që të kërësit e baleti. Unë gjithmonë jam e para se punoj shumë për atë. Babi merret me disa puna që është arkitekt dhe rregullon të gjitha shpirat dhe më ka rregulluar kopshtin time. Unë kam të shiqje të vite Peter Pan-i sepse duhet të jo shokët e veshoqjet e reja. Unë zbëj asë njerë gabime se ju kjam bebe.